jam i henerologe. Puno njihos ish në fakultetin mjekësis, Universitetin mjekësis Tiranë, si pedagoga. Dhe në qendrën shpitalore në Teresa Tiranë, si neurologe. Dhe si shefe e shërbimit Universitatit Neurologjisë. Jam nga Durres dhe kam ndikimin atij detit që nuk më hiqet në gjithë jetën. Që në fillimet e para, e ishte që po mos t'kesh një disiplinë të mirë, po mos t'kesh një rregull të korrekt, po mos t'organizohesh mirë, nuk e sukses asnjëherë. Pra, nuk varet shumë nga shkalla e inteligjencës, varet shumë sa sistematike dhe sa disiplinë ke. E zgjodha përsëri unë neurologjinë, por sigurisht neurologjia është një tek shumë interesante, e që jam përpjekur të bëj vetë një aktivitet botimi, ose ai që quhet kërkimi shkencor brenda një kornize pak shtrënguese, se nuk i kemi të gjitha kushtet për të bërë ato që quhet kërkimi shkencor i mirë fill. Por ne bëjmë kërkim modest, më tepër të përqendruar në kuadrin klinik, që ne kemi zhvilluar mënyrë të diagnozës të tjerë, të elementeve epidemiologjike, të sëmundjeve të ndryshme neurologjike të tjerë, që janë paraqitur në shumë aktivitete brenda dhe jashtë vendit dhe disa prej tyre janë botuar. Kam lindur fëmijë para se të filloj punë, kam lindur fëmijë që studente, që prej kam qenë mami që ku fillova punën, por që një nga pikat rëndësishme të ati fillimi ka qenë mbajtja si pedagoge në fakultetin e mjekësisë. Pra, ishte një arritje stërmate në atë moshë të re dhe në një katedër, se kështu ishin të emërtuar në atë kohë, shumë të rëndësishme si që ishte ajo neurologjisë dhe psikiatrisë. Pra, kjo është fillimi që pastaj sigurisht do dasë të timur të që në përpare. Predominon e ndjent, ku kam së të gjaron në njësi, gradualisht, filloj raportit të barazove dhe të kalohe nga vajza. Sot është një numër shumë i madhë vajza e studentet mjësisë në krasim e djenë. Që që sigurisht që dhe raportin mbrapa për specializim neurologjitë në të tjilë. Pra, dominojnë vajza. Ma di mund të them që në neurologji kemi ndofta pak më të përdjemë se sa mesatarja, se sa raporti që mund të ketë në fakultetin e mjekësisë. Gjithë si vajza dominojnë. Pasta vjenë puna dhe profesionë. Por t'i është organizuar i bëndë të tërë. Në eksperiencët e mija, në kontaktet e mija, me kolegët mija, shumë që kanë avancuar shumë edhe i në vëndet e tira të Europës ose më gjërë, një grua, kur vendos të bëjë karrierë, në një shumis të rastave, nga një të beqare, nuk rjo familje dhe i përkushtojt karrierës. Falë shëqërisë tonë, që ka qenë e tilë, që e kështë e familjen të shenjë. Ne imi dukuar në një mënyrë të tilë që fa puna po, organizimi punës po, po familja është kënë një. Të marrit me shkencë është një zbukurimi jetës po. Do më thëmë, të dalë jashtë limiteve të profesionit tjeshtë, që mund tjetë me gjëra shumë më mekanike. Marrë me shkencë është një hapja horizontit. Vajzat mund t'a bëjnë shumë mirë, mund t'a bëjnë më ndonjëherë edhe më mirë se mirë.